Zoti do më të mirën për jetën tuaj, por ju duhet të bashkëpunoni me të. A i do të bëj pjesën e ti, a i do t'ju të, të regoj rrugën, a i do të bëj një rrugë, a i do t'asiguroj atë rrugë, a i do të bëj gjithë shka që një Zot sovran i dashur mund të bëj për t'ju ndimuar ju në shdo mënyrë në jetë. Por nëse ju e shkelni këtë dhe vendosni të bëni si shdo një vetë, do të keni të lashë. Sot në programin prekja do të ndishtni për mbushje një premtimi. And Jesus came up and spoke to them saying, toda potestad me es dada en el cielo y en la tierra është tjetër gjëtë të dish një premtim nga shkrimi dhe tjetër gjëtë të përjetoshatë. Kur flasim për premtimit e Zotit, Biblia është plot me to dhe kur flasim për numrin e tyre, njerëzit tonë se janë 4.000, 32.000, 8.000, si shtamë dhe më parë, që nuk është fare i rëndësi numri, por fakti që Zotit kam bajtë është do premtim që ka bërë dhe nuk ka arruar asë një prej tyre. Premtimit e ti janë dy loje, ato janë të kushtëzuarë që do thotë se a bën një premtim që kushtëzohet nga dishka që duhet të ndodhë, apo të mos ndodhë. Dhe lojë dytë janë premtimit e pak kushtëzuara që të thotë sa i premton se diçka do të ndodhë, pa varsish e rethanave ajo do të ndodhë dhe smutë të ndryshojë. A i është një zoti ma një shëmi dashur që do të na najapë ne premtime me të cilat ne mund të jetojmë. Dhe nëse me ndoni pak për këtë, shumë njërës pyjuesin përse zoti nuk u përgjigjit pyjëtjeve të tyre. Një nga arsyet kryesore është se ata kërkojnë gjera që nuk janë në vullnetin e zotit. Dhe arsyet e dytë, ata dyshojnë një nga arsyet bazë pëse njërëzit dyshojnë se Zotit do të përgjigjit kërkesave të tyre është se ata nuk ka nësë një themel. Kjo do të thotë se ata kërkojnë, por është një qështë i ndjenjësh, shprese dhe urimi, por s'ka asë një themel. Nëse po i kërkoni përëndis të ju japë një drejtim në ndoj një fush, ose nëse ju duhet diçka në jetë, ju duhet dëgjoni të hirë një themel në mënyrë që ta ankorojni në ta ju duhet të keni një premtim nga fjalla përëndis. Në fjallën e zotit ka shumë premtime dhe për shdo nevoj të veçan që kemi unë dhe ti, ka një premtim që është këtu. Ajo që duhet të bëjnë në këtë mesajë është kjo. Unë duhet që të përdor një histori, një njari nga testamenti i vjetër, për të atë reguar si rrugë, si i përgjigjit Zodit Lutjes, si i veprona i me premtimet e ti, ne thamë se ndo njëhera i ka premtimet të pak Ato do të jenë ashtu, as gjithë për të ndryshuar kështu që duhet ju edhe heqë për mesa saj rrugë. Tani, kjo nuk do të thotë që ju se keni të gjuar ndo njëherë këtë njari, por unë duhet që të shkojmë së bashku dhe të shojmë atë që ndodhë parim pas parimi në këtë njari e me Abrahamin. Kështu që letë nisim me fillimin e gjithë shkaja dhe duhet të shkojmë të kapitulli 12 i Zanafilës. Do ledzojmë këtë pasash, por më parë, duhet të ledzojmë këtë premtim shumë të qartë që Zoti dha Abrahamit në këto vargjit të para. Filoj me kapitullin vargu i parë. Por Zoti i tha Abramit, largohu nga vendi yt, nga ta afërmit e tu dhe nga shtëpia e babait tën dhe shko në vendin që do të t'rregoj. Unë prej teje do të bëj një kom të madh. Do të të bekoj dhe do ta bëj të, të madh emrin tën dhe ti do të jesh një bekim. Dhe unë do të bekoj të gjithë ata që do të bekojnë dhe do të mallkoj ata që do të mallkojnë. Dhe pastaj thot ai, te ti do të jenë të bekuara tër familjet e tokës ja një premtim, i tetë fisht i pa i përëndis për Abrahamin. Ta duaj që të shikojmë së bashku se qëfar në jetën e këti njeriu, sepse kalon një periu dhe gjatë kohë para se Zotit të përmbush të gjitha këto premtime. Dhe një nga rësyet pëse ne umbasim disa nga bekimit më të mjerë të Zotit në jetën tonë, është sepse planit i kohor nuk përputhet me tonin. Dhe pa dyshim në shojmë këtu një shembol të përkryer të këti pasajit e shkrimit, që në shfajit ne, me disë kapitulli 12 dhe 22, që të regon se qëfar ndodhë, kur njerëzit nuk janë të gachën të presin, për premtimit e Zotit kur i marin gjërat në duart e tyre dhe ajo që ndodhë si pasoj e kësaj. Pra, arlet të qëndrojmë këtu dhe duaj që në shënime tuaja të, të shkrua një thish këtë që premtimit e Zotit janë shpalur qartë. Kjo do thotë se Zotit nuk do thoshte kur, ja se që farmendoj unë. Ose a nuk do thoshte duat a marrë shparasysh ose a i nuk do të thoshte, e po, ja, ja se qëfar do doja që ti të bëje e zbuloj e vetë. Premtimit e përëndis janë të qarta si kristali. Në fjallin e Zotit, nuk ka asë një premtim të pasigurt. Pra ndaj, përëndia, i bën ato shumë shumë të qarta. Në shkrim ka shumë premtime dhe shumë për këtyre premtimeve gjenjë zbatim për mua dhe ju ashtu si edhe për Abrahamin. Ti thua e po nuk kam shumë që jam i kryshterë, kjo s'ka të pëjfare. Përëndia nuk i ndryshon parimet e ti, shikoni me shumë kujdes, a i do gjithë se cilin për nesh pa kushta. Pra a i do më të mirën për gjithë se cilin për nesh, për emtimet e ti përfshin zdo aspekt të veçan të jetëson, sepse a i ka një qëllim për jetën ton, do njerë njerëzit kanë këtë ide, e po kush jam unë, dhe zoti nuk as një qëllim për jetën time, po a i ka, por ju nuk po e digjoni atë, a ka një qëllim për jetën tuaj, a do të realizoj diqka për jush. Pra, pikë së pari a i bën premtimit e ti shumë të qartëma. Por gje e dy që duhet të vini re është kjo, dhe kjo është me përëndin, më dëgjoni me premtimit e ti vjen drejtimi i qartë. Për shembul, nëse po kërkoni mendjen dhe zemrën e ti për diqka, dhe Zotit thot jasë i qfar duhet që të bëni, Zotit asë njëherë nuk do të lërë t'a ahmenconi atë vetë. Dhe kështu në vargun e gjashtë, Biblia thot që Abrami e ka përce vëndin deri të klokaliteti i si Sikemit, deri të klisi Moreot, në atë vënd do dhe kananejt. Mirë, ta një pse e thot a i këtë, sepse Zotit do në që a i të ndishtë një rukë të caktuar. Vini me kujdes, sepse kjo i fut njërzit në telashe. Ata nuk ndjekin drejtimin e përëndis. Nisi të ndjekin drejtimin e Zotit, por pastaj e marrin vetë për sipër. Dhe kështu, a i tha ndodheshin atë vend kananejt. Kujtoni, kananejt, perizejt, kirgazejt, jebuzejt, të gjithë ejt, Dhe ta të gjithë ata ishin armiqë të popullit të përëndis. Dhe kështu, Zotë i thot Abramit këtu, tani unë do të jem me ty. Pra e rëndësishmja është që ne të kuptojmë se përëndia do të në drejtoj në shdo gjë që a i në thotë që ne të bëjmë. Bendojnë pak për gjitha të gjitha vendimi që duhet të marrim në jetë. Bendojnë për vendimi që shfahim papritur, gjëra që ne si kishim planifikuar dhe që nuk kemi asë një detaj për to. Por a i thotë, do të udheqë, kjo është një premtim që i përket shdo fëmije të përëndisë. Asë njëri nuk mund të ngrej një qështje për të cilën Zoti nuk diqe. Asë njëri nuk mund të bëj një pyetje për të cilën a i s'ka një përgjigje. Dhe a i nuk ka për të thënë e po ndoshta, a i nuk thotë e po do më ndohen për këtë dhe të harroj. Zoti dëshiron që të përfshihet personalisht në shto fush të jetës suaj. Sepse a i e di që unë dhe ju jetojmë në një bot të lik, të ullë, të korruptuar, sitë done, dhe dhe që qojën i sit Pastaj kemi edhe diçka të tretë dhe që është e rëndësishme këtu. Dhe kjo është se në jetën tonë duhet të ketë kohë caktuar ku ne kemi adhurim personal dhe meditim, ku ne kërkojmë drejtimin dhe udhëheqjen e tij. Dhe sa më kritik të jetë vendimi, aq më shumë kohë duhet të kalojmë duke bërë atë për të cilën po flasim këtu, duke medituar mbi fjalën e tij, çfarë tha ai dhe si vepron ai. Kështu, unë dhe ti nuk do të arrim kur në atë pikt në jetë, ku të mendojmë, e po unë e kam kuptuar këtë. Kur dikush është kaq krenar, për kuptimin e ti nda i është mirë që të ketë kujdes sepse më dëgjoni, koha ndryshon, gjërat ndryshojnë, perëndia nuk ndryshon, por Zoti dëgjoni. Zoti mund të ndryshojë sensin ton të drejtimit. Ai mund të ndryshojë atë që ne bëjmë. Zoti mund të vijë tek ti nesër dhe të thotë, "E di çfarë? Nuk duhet të punosh më këtu." Ti thua, "Po kjo s'është nga Zoti sepse është bërë vështirë të gjesh një punë." Nëse Zoti ka thënë, "Dua që ta lësh punën tënde sot," kam diçka tjetër për ty, ti do të thoshe, "E di çfarë? Nuk është e arsyeshme, se si i sigurt ky s'është Zoti." Ju nuk duhet në të nënvlerësoni ndërhyrjet surprizë të Perëndis në jetën tuaj. Këtu i jepet një nga gjërat që Zotit do të bëjë, Qfar do të bëj aji në shdo ndryshim të jetës tonë? Aji e bënë në mënyrë të tjilë, që vetëm aji të mund të marrë lavdi për të. Dhe së tyti, aji do që ne të mësojmë të besojmë ati. Dhe për t'a bërë këtë, ju duhet të qëndroni në një mardhënit të drejt me të. Dhe kështu, ajo që ne shojmë në këtë pasash këtu, duke filluar për shëmbull nga varku i shtatë, është se Abrahamit tashmë ka filluar të lëvisë. Atere u shfajt Zoti për para Abramit dhe i tha, unë do t'ja japë këtë vënd pasarzëve të tu. Atere Abrami ndërtoja aty një altar Zotit që i ishte shfaqur. Në vargun të e thot se këte me u shvendos drejt malit në lindjit të Bethelit dhe ngriti qadrët e ti duke pasur Betheli në jug dhe a i në lindje. Dhe ndërtoja aty një altar kushtuar Zotit dhe i bëri thiri e emrit të Zotit. Pra që fa shini se po bëna i? A i shvendoset në drejtimin që Zotit do që të shkoj dhe ngrej një altar. Kur ata ndërtojnë një altar, mund t'i bëni me materialet të ndryshme, por zakonisht përdojnë një altar dhe të ka i grumbull gurësh para qiteshin. Ju me ndoni për gjithë teknologjin që kemi sot, por teknologjia tyre ishte vërtet e thjeshtë. Një grumbull gurësh këtu, një grumbull gurësh atje dhe një grumbull gurësh atje për te, sepse shkrymin a thotë sa i u këthyje të ki njëti i grumbull gurësh, A i u këthyje të ki njëti i grumbull gurësh, sepse donë të të kujton të ata që Zoti kishte thënë ati. Ja përse ju inkurajoj që të mbanë një titarë. Ja përse ju inkurajoj të shkruane atë që Zoti ju thotë, sepse më dëgjonim satani do t'a avjetët të, të të alargoj nga mendje, dhe unë besoj se përëndia shpesh na fletë për të njëjtat kërkesa her pas here, her pas here se pse a i na njene. Mendoni pak se si sa të zënë jeni në një ditë të saktuar. A i do që ju të esni në qëndër të volnetit të ti, pse, sepse a i do më të mirëm për jetën të uaj. Nëse do t'i thoja diçka, dikuj do t'ishte kjo, Zotit do më të mirëm për jetën të por ti duhet të bashkëpunosh me të, a i do të bëj pjesën e ti, a i do t'ju tregoj rrugën, a i do të bëj një rrugë, a i do të asiguroj atë rrugë, a i do të bëj gjithë shka që një zotë sovran i dashur mund të bëj për t'ju undimuar ju në shdo mënyrë në jetë. Por nëse ju e shkelni këtë dhe vendosni të bëni si shdo një vetë, do të keni të lashe. Në fjallin e zotit kjo është shumë e thjeshtë dhe shumë shumë e qartë. Kjo më shty në pikën tjetër dhe shpikër ishtë kjo. Qëfar s'jelë kjo? e po së pari të regon se në dyshojnë premtimit e Zotit. Ta një Zotë e dikta, e di se ti the kështu, por Zotë unë duhet të kjo s'mund mund tjetë e vërtet sepse është krejtësisht i ashtë logike. Pra le të shojmë se përse e mendona i këta. Kështu, le të shojmë këtë pasasht të shkrimit, dhe pikër ishtë të këvargu i djetë. Shkrimi thotë se Abrahami në vargun e nëndë, vazhdoj të zhvendoset në drejtim të në dhe vargu djetë, por në vend pati si buke, dhe abrami zbriti në Egjipt për të banuar, sepse në vendin e ti ishte zi e madhe buke. Shikoni që farë zbuloni, kjo është hera parë që Egjipti përmendet në shkrim. Shdo herë që a i u drejtua për në Egjipt, u ufot në telashe. Mendojni për gjërat spesifike që i tha zote ati, dhe ja vjen zi e bukës dhe a i thot më mirë të shkoj diku tjetër, dhe u ufot në telashe. Kjo nuk ishte të lashi vetëm që pati, por ishte pjesë e ti, sepse e i dolin nga plan i Zotit, dolin nga vëllneti ti. Kjo është arsye pse di kushtot e po unë nuk e di nëse e njën vullnetin e Zotit a mirë. Ja përse, meditimi, ledzimi i fjallës e përëndis, lutja, ledzimi i Biblës, dhe fokusimi jetës suaj të këpërëndia si e Ja pra është ka që thjeshtë, asë një për nesh nuk është akizjuar sa që të veproj si shdo vetë dhe të neglizhoj fjallin e Zotit. Kjo është mënyrë se si ne marri drejtim në jetën tonë kur unë dhe ti kërkojmë drejtimin e përëndisë, dhe aje e di kur kemi nevoj për qërësi, aje e di kur na duhet siguri, aje e di kur jemi të friksuar, dhe e di saktësish se qëfar pëndodhë. Ju, ju duhet të qëndroni në fjallin e Zotit. Ju mendoni se mund të jetoni pa të, po pa të do të futeni i gjdoj herë në telashe. Meditoni mbi fjallin, dhe gjoni, aje e dini një qëfar është kjo? Kjo është një busull, hynore, pikërish një busull, që është për sosmërisht e sakt, dhe azje nuk mund t'ja heqë saktësin. Zotin e ka dhën këtë busull për të na drejtuar në jetën ton të kryshter, pra kur ne përpikemi t'i ndrejkim gjera si pas mënyrës ton, s'ka për të funksionuar as pak. Tani, letëshojnë që fa ndodhë. Pra Zotit do të rinovoj për e ti, sepse a i do që ne ta ndjekim e të a i do për të ri për e ti, ndërsa ne ndjekim vullnetin e ti në kapitullin e 15, letë shkojmë atje, po ka përcim disa kapitull, sepse gjere që ndollin aty jo do mëzdo shmëri që jenë zbatim këtu, pra kapitulli 15, vargu i parë. Pas këtyre gjereve, fjala e zotit ju drejtu Abramit në vegim duke i thënë, mos ki frik, Abram, unë jam buroja jote, dhe shpërblimi ju do tjetë shumë i mathë. Po Abrami i tha, zotë përëndi, qëfar do të më japsh? Sepse unë jam pa pafëmi dhe trashkintari shtëpisime, është Eliezeri i Damaskut, është një nga shëpërëtorët e ti. Pastaj Abram i shtoj këto fjalë, ti nuk më ke dhenë asë një pasarës, dhe ja një i lindur në shtëpin timi do tjetë trashkimtari im. Atere fjala i Zotit ju drejtua duke i thënë, a i nuk do tjetë trashkimtari ju, por a i që ka për të dalë nga të përbrëndshmet e tua do tjetë trashkimtari ju. Pastaj e qoj jash dhe i tha vështro me kujdes qjelin, dhe numëro yjet, në rast e mund t'i numërosh, pastaj shtoj, dëgjoni, kështu kanë për të qenë pasarësit e tuë, dhe a i i besoj Zotit që e avurin në logari të drejtsis. Pastaj Zotit tha, unë jam Zotit që të nëzori nga uri kaldeasve për të talën si trashgimi këtë vend. Dhe pa dyshima i tha, o Zot, përse i përket kësaj apo asaj, duaj që të shikoni të qka. Në dashurim marë njësit të Zotit për ne, ku do që përëndia në drejton, dhe veçënarish nëse rruga e vështirë dhe e zorshme, dhe ne nuk mund të ashojmë të rrugën tonë, në hirin e ti të mregulueshëm, përëndia do të gjej kohë dhe du të bëja atë që duhet për të nërë siguruar që ne po ecim në shtegun e ti, edhe pse mund të jetë e vështirë e zorshme, të ecës në shtegun e ti mund tjetë e pasigurët, të tjetë mund të mendojnë pse po e bën ti këta, sepse a i e sigurojë atë, jash duhet të mbash mend saktësisht, jash duhet të bëj, do të, të veprojmë pikër ishtë ashtu si shtë dhe kështu përëndje vazhdoj të apekonda të. Ta. Tani kjo më qonë në një qështje tjetër këtu, dhe kjo është se shpesherë dhe i këshillave jo të përëndishme, ose, ndo njerë nuk janë të pa përëndishme, por le të themi që janë këshilla jo të zgjuara, mund të nështyn të lëmë pasdore për emtimit e Zotit, dhe të dalim jashvullendit të ti. Shëmbulli i mirik saj është kapitulli 16, ju e din historinë, qëfar ndodhi? E po, Sara nuk mund të kishte fëmi, dhe kështu, pasi në kaloj një farë kohë, ajo thotë se, Abraham, ja që farë dojë që të bësh. Në atë koja që anë të atë Abraham, ja që dojë që të bësh. Mere atë shërbëtorën që du të japë dhe pas taj hyrë të ka jo. Kështu ne, në këtë mënyrë do të kemi një fëmi. Atere kjo është një shembuli i kryer, kur ju dili nga vullneti Zotit, esni në rrugën tuaj dhe jo në rrugën e ti, dhe kështu do të kini gjithmon të lashe. A e të këtë? Gjithmon do të kini të Kështu tani, kjo mardhën e mirë në duke që eksiston të gruas Abrahamit, Hagarit dhe ativet, Tani do të kthehet menjëherë në një konflikt në familje. Le të lexojmë se çfarë thotë shkrimi. Dhe i u fut te kagari që mbeti me barr, por kur u bin se kishte mbetur me barr, ajo e shikoi me bërbuzin zonjën e saj. Ja ku kemi një njerëz që jeton me dy gra në të njëjtën shtëpi, ku të gjithë ata po ja çonin mirë, derisa ai dëgjoi këshillën e keqe të Sarës dhe bëri që tha ajo në vënd që ti beson dhe Zotit. A i nuk po i beson dhe Zotit. Përëndia, përëndia kështë e thënë, ja se që partë do të bëj për mes teje. Jo për mes një Egjiptiani, po për mes teje. Dhe Zotit e tha këtë gjë shumë qartë. Pra, dëgjimi gjimi një këshile jo të zgjuar, të nëzjerë jash vullentit të Zotit dhe kur ndodhë kjo, njerëzit e tjerë i vuajnë pasojat. Dhe pa dyshim, përmbushja e premtimit të përëndisë mund të duket e pa mundur, kur e shoj me sytan. Dhe kjo shijet në kapitullin e 17. Aty shojim që Zoti i fletë Abrahamit, dhe i thot ati se qëfar do të bëj. Dhe unë do të abekoj, dhe do të bëj që ajo të japë edhe një birë. Po, unë do të abekoj edhe prej saj do të dalin kombe. Mbretër popush do të dalin prej saj. Do gjojën i këta për shkak se nuk duke e arsyshme. Atere, Abrahami u shtri me fityr në dajtë tokës dhe qeshi. Dhe tha në zemër të ti, a do të lindë valë një fëmi nga një njeri një kinë vjeqar dhe do të lindë Sara që është 90 vjeqë? Dhe kështu, ju e shikoni këtë pasaj dhe ju mendoni, o Zotë, qëfar këndër mëndë në gjithë këta? Kjo duke e pa mundur, përse valë ti nuk e lejove sarën që të kishte një birë, përse valë e shtyve ka i shumë, qërë e kësheku li përëndi? Kjo nuk ka kuptim, veshë nëse ju një një Zotin. Dhe kure shojmë nga këndvështrimi përëndis, atëre mund të themi, o, oh, ta një po e shohë. Kështu a i qeshi dhe kur Sara e digjoj ajo qeshi, të dy qeshtin me Zotin, për atë që Zotin premtoj se do të bënte në kohon dhe planin dhe mënyrën e ti. A i e ndoqi Zotin, a ju binda ti, pa varsi se sa e vështirë mund këtë qenë për të në atë kotëve qantë. Kështu kjo më shtu në drejt pikës tjetër dhe është shtish kjo, që përmbushja e premtimit të përëndis në jetë mund të kërkoj pre nesh diçka që duket në kundërshtim me atë që a i dhe i përmtoj se përmes këti fëmije Isakut, a i do të bekonte të gjithë njerëzimin. Dhe erdi një dit që Zot i tha ti, në kapitullin 22, bas këtyre gjërave përëndia e vuri në provë Abrahamin, dhe i tha, Abraham, a ju për gjithë jam, dhe përëndia tha, mertan tani birin tëndë, birin tëndë të vetëm, atë që ti do, Isakun, shko në vendin e morjave dhe sakrifikoje në njënga malet që do të tërgojë. Dhe kjo në fakt nuk ishte fare kuptimit, sepse duke i sikur Zoti po këndërshton vetë vetën. A i tha për mes këti fëmije, do të bekoj kombet e tokës. Dhe tani ti po më thua që unë të shkoj dhe të avrasa të, pale të flasë mëftot, unë të avrasa të, kjo nuk ka fare kuptim, dhe ndryshe kjo nuk mund tjetë për rëndia. Zoti nuk do të thoshte kur këtë. Vinire, kjo është arsya se ne jetoj me antë premtimeve, dhe jetoj me anë të bindjes, jo me anë të ndjenjave, apo arsues, sepse disa gjera thjesht nuk do të duken të arsueshme. Por, qfar bërja i shkrimi e thot shumë qartë? Kështu Abrahami ngrit herët në mëngjes i vuri samarin gomarit, mori me vete dy shërbyes dhe të biri një sakë dhe qau dru për sakrificen, pastaj ju nisë drejtë vëndit ku i kishtë e thënë përëndia të shkonte. Dishka shumë do me thënëse. Ditën e tret, Abrahami ngriti sytë dhe pasë largu vendin. Atere Abrahami u tha shërbjëzve të ti. Dë gjoni, vargu më do me thënës në Bibël. Abrahami u tha shërbjëzve të ti. rrini këtu, bashkë me gomarin. Unë dhe djali do të shkojmë dhere atje dhe do të adhërojmë, pastaj do të këthejemi pran njush. Qfar po thoshte Abrahami? Zoti më ka bërë një premtim dhe më ka skelë deri këtu. A i më da një birë atere kur unë mendoja që ishte e pa a i ka bërë gjithë këtë, nëse Zotit më thotë të sakrifikoj birin tim, unë do t'i bindim ati sepse besoj se përëndia do t'angreja të nga vdekja, por unë duhet i besoj ati që t'a bëj këtë. Nuk ishte arsueshme, por a i i besoj ati. Gjë që më qonë në pikën e fundit dhe kjo është. Do njëherë, për mbushja e premtimit të Zotit, mund të nashty të dorzojmë diçka shumë të dashu për ne. Pra ndaj nga të gjitha gjërat që Abrahami zotronte dhe a ishte njëri shumë shumë i pasur dhe zotrimi me e rëndësishim që kishte, ishte biri ti, Isaku, ja përse a i e qonë atë i vetmi, të vetmin që deshi. Mendoni për këtë. Isaku ishte ajo halkë e zingjirit që e mbajti zinxhirin e genealogjisë së Jezusit në rendin e përkryer. Dhe çfarë bëri ai kështu? Ai e mori atë në mal, ai e lidhi atë, e vendosi mbi altar dhe ngriti thikën për ti marrë jetën. Është interesante kur shohim shkrimin se gjatë rrugës së tyre për atje Isaku i tha: "E po baba, un sho drut." Dhe e di si mund të ndërtoj maltarin dhe sho dhe zjarri, po ku është qëngji? E bani më mën qëfar thaj, përëndia do siguroj qëngjin. Vini rekta. Isaku ishte gjeja më e qëmor që i zëtronte, ishte piri ti, por a ishte gati të sakrifikonte në mënyrë që ti binti përëndisë. Me lejonë të ju bëj një pyetje. Qëfar është ajo gjë në jetën të uaj? Që e keni më bërthyër dhe po e mba një aqë fort, sa që nuk mund të ja dërzoni do të përëndis të uaj. Shikoni me kujdes. A mos valë është një mardhëni që ju keni dhe ju nuk mund të alëshoni atë? Ose mos është diçka që zotroni dhe s'mund të alëshoni diçka personale? A mos ndoshta keni ndo një ndër, ndo një qëlim që keni vendosur, apo ndo një rrug që ju keni zjedhur të esni. Por si e një gati të sakrifikoni, me lejoni thjesht ju them këta, ju do të, të përfundoni të shgënyër në dhimbje të pikëlluar duke vuajtur për shkak se kjo është rruga ku mos bindja të qonë shdo herë mi im. Por nëse dorzoni dhe ja jepni ati, Më dëgjoni me kujdes, s'keni për të humbur kur, ju nuk mund të humni kur, kur i dorësoni Zotit të plot fuqishim për mes birit të ti, Jezus Krishtit, s'mund të humni. Ju s'mund të fitoni, duke mbajtur për vetë atë që Zotit do që ju të alëshoni. Pra ku je ti në jetën tënde? A i ke besuar Jezusit si shpëtimtarit tëndë personal, apo ke vendosur se të të jetosh jetën si të duash vetë, dhe në ndonjë mënyrë ke për të ja dal, ti nuk mund të ja dalësh. Shiko këtu, ti s'mund të bësh të funksionojë diçka që Zoti nuk ka për ta lejuar të funksionojë dhe kjo është mosbindje. Si besimtar, unë dhe ti marrim vendime që nuk janë të drejta dhe Zoti do të na fal dhe ne do të ecim para. Por nëse refuzoni Jezus Krishtin, ju refuzoni birin e përëndisë, dë gjone. Isaku ishte për Abrahamin, ashtu, ashtu si shështë Jezusi për atin dhe ati përëndi edha Jezusin të vdiste në kryq në mënyrë që më kate tuaja të, të falishin, në mënyrë që ju të kishit duratën e jetës e përjeqme. Kur ju refuzoni atë, ju po refuzoni rrugën e vetëme të përëndis, drejt një jetët të shenjë dhe një jetët të përjeqme. Kështu nëse pëmbajni pas dishka që është juaja, pas stili tuaj të, të jetës dhe refuzoni Zotin, atër e qëfar ju mbetetë. Ju s'keni trejtimin e ti, s'keni prezencen, nuk keni asgjë. Ky është vetëm mashtrimi i djallit, se në ndonjë mënyrë ju keni për t'ja dalë, ju nuk mundeni. Ju lutë më dëgjoni, nuk mundeni. Ju nuk mundeni, sepse Zotin nuk do t'a lejoj. Gjeja me zgjuar që mund të bëni është t'i kërkoni atit, t'i u falë më kate tuaja dhe t'i thoni ati se po i besoni Jezus Krishtit, birit të ti të sakrifikuar në kryqë, që vdihqë për të paguar borgjin tuaj të plot. Ju po i besoni ti si shpëtimtarin tuaj personal, dhe duke filluar nga kjo moment, është jeta e ti. Jeta ju e është e ti, që do që a i do të bëj. Vendimi më i izgjuar, që ju mund të mërni për jetën tuaj. O atë unë lutem që fryma e shendë, do t'i rënjës këto të vërteta, aq thellë, aq fort. Sa që nuk mund të harrojnë, nuk mund të i dhe që nuk mund të hidhen të ejë. Të duam sepse ti në done, asë një për nesh nuk mund të mburë që e meritojmë, por ne e dim në zemra tona, se të përkasim ty që nga krijimi, dhe ata që janë fëmijet e tu të përkasim ty me antë të shpëngimit. Prandaj ndaj lutja jonë, është që njerëzit të zbulojnë se kush jeti, dhe ne si fëmijet e tu vim në këtë momentë, dhe themi Zot pavarësi se qëfar është ajo gjë në jetën tonë pasë të cilës përbami fort, por që nuk përputhe me planin tënë, Perëndi, e dërëzojmë pikërishë sotë. Në emri në Jezusit, Amen. Për të gjithë ju shikues që jeni prej kur sot, Kanali 7 ju jep mundësin që të merë një falas Libertin e Dr. Charles Stanley, Dashuria e Perëndis. Ju keni lindur për të dashur dhe për të qenë të dashur nga të tjerët. Në faqet e këtij libri do të zbuloni madhështinë dhe fuqinë e dashurisë së Perëndis dhe se si kjo dashuri na shtym që të duam të tjerët po njësoj. Nëse dëshironi një kopje të këtij libri, ju lutem na shkruani në, në adresën: Radio 7, kutia postare 29, 14, Tiran. Ose nga dërgoni një email në info e radio Ju mund të digjoni programet e Dr. Charles Stendit gjdo të shtunet e djel në orën 9 dhe në 19, në Radio 7 në frekuencat 97.7 FM në Tiran dhe Gjirokastër, në Lushnjë dhe Fir, 88.2 FM, në Elbasan 102.3 dhe në Shkodër, në Radio 7 Nord, në, në 97.5 FM. Ju mund të nëndishtë një dhe online në radiovis7.net. Na shkruani dhe na tregoni se si ka ndikuar ky program në jetën tuaj.